Erion Mandi është trajneri i ekipit fitues të turneut Summer Cup 2025 me ekipin atletik U11. Urime, profesor, për këtë sukses. Faleminderit, Bes, për urimin. Ishte një turne shumë i mirë këtë vit bile, në më të mirë që organizu deri tani. Ekipet më konkurruese ishin shumë më të forta. Pjesëmarrje shumë e mirë nga ekipet nga jashtë, nga Maqedonia, Mali i Zi edhe Italia. Është një kënaqësi e veçantë të punosh te grup mosh, sepse është një moshë shumë e vogël dhe ka tepër cilësi. I kënaqur me përbërjen e skuadrës, me elementin që keni në dispozicion? Elementi tek U11 atletik është një nga elementet më të mirë në Shkodër. Jo se them unë, po thonë gjitha njerëzit në Shkodër, pa përmend emrat e tyre, po është ekipi më mirë në zonën e veriut. Dhe këtë e kanë bindur të gjithë. Jo, disa emra do donim të dinim, cilët janë ato më kryesorë sipas jush për momentin. Për momentin do përmendim vetëm 2-3 emra, jo më shumë se i bindesh edhe grupi tjetër. Po është Marlin Jerina, është shumë sportist i mirë, Anor Kraja dhe Regis Cekaj, edhe s'mund të ri pa përmend si drejt e Hoxhaj. Janë i gjithë janë pa përjashtim, po këta ka të bëjnë dallimin në lojën time. Atletik Shkodra po përfaqësohet me dinjitet vit pas viti. Ka krijuar një ansambël shumë simpatik. Kena një staf që punon për këtë gjë dhe jena stabil, nuk kena probleme dhe kur nuk ke probleme gjithmonë zgjedhin fëmijët dhe përkushtimi jonë ndaj fëmijëve arrin edhe rezultate të tilla. Urime, profesor, dhe suksese në vazhdim. Faleminderit.